Sara Gjordeni dhe reperi Bardhi janë për momentin çifti më i përfolur në mediat roz. Pas daljes nga shtëpia më e famshme, Sara u përplas me menaxherin e Bardhit, duke pasur deklarata në për rrjetet sociale, por me sa duket, gjërat janë sheshuar. Së fundmi, Sara Gjordeni ka ngjallur disa dyshime tek ndjekësit e saj. Ajo ka kohë që po publikon vetëm ushqime në për Insta Story, dhe si pas tyre, këto mund të jenë shenja të nepsit të shtatë zanis. Sara gjithashtu dje ka shkuar tek familja e Bardhit, ndonse këta të fundit e pritën më ëmbëlsira të ndryshme. Çifti simpatik ende po shijojnë kohën bashkë me njëri tjetrin që pas daljes nga shtëpia më e famshme. Vdiqa. Shkroi Sara në postimin e saj në Instagram në një foto ku kishte vetëm ushqime.